Nga zemra të gjithë përshëndes, të gjithë simpatizusit të artit në dy onët, andej edhe këndej që tani më nuk kemi kufi. Nuk fi përmeni me emra, edhe i bojnë pyjtje vetë vetës, nuk e di krimtaria ime a i përbalon këtyre fjalve që u thanë, pak e ndi vetën ashtu. Shpresoj që edhe herave tjera të shifmi, unë gjdo gjonë që a këm pas me thonë e këm shprej për mes gjumës e arte figurative. Dhe shroj që edhe herave të tjera të takome dhe të shifmi. Falimderit, miru pashumë.